këthim, dhe nëse pushtimi fillon nga të gjitha onët, sa so ka kapacitet Ukrajina të rezistoj? Nëse nëse ishtjelojnë vetëm po, cifrat dhe po. strategjinë dhe taktikat se si është vendosur, atër mranda jave, mranda disa ditve Ukrajina bje. Do të të disa ditve, asë java nuk e... Nuk asë me këte që ka bërën, jo. Por, nësë shkën në kapacitetet të, të tëra. Po, po, pikpytja ma e madhë sa jon Ukrajina si të vendosur të mbrojnë shtetin e vetë dhe më mëdhen e vetë. Pas i ka dhe forca për Pasiko, ruse, brenda Ukrajinës, dhe nga e kaljura mbetje... Këthemi pak më vonë dhe po, të kjo, se shka ka bo FSB bëje dhe e se veri po, në, në këtë aspekt në kolonën e pestë mbrenda. Por, po të ishte kështu, ne Kosovarët kur nuk ishim shliru në krasim e Sërbi, se s'kemi patur asgjë. Po, naturës. Sërbi e ka patur gjithë gjith teknikën e mundur të kohës më moderne. Por ka qenë vendosë shmëria me qatë që qa kemi pas... Motivacioni është kryesori po, ai që e vendosë në fund. E sa ko Ukrajina, diska të tilë? Uh, po shifët që kanë punu në atë aspekt uh, pak, prej asoj që ka kom informatat në gjer gjermë tash, janë duke punuar edhe në trajnimin e njerëzve, janë duke punuar edhe politikisht edhe moralisht edhe me ngritë moralin, uh, por sa do të qëndrojnë është pikpytje. Sa jënë të vendosur edhe nëse hynë, po, edhe nëse invadon, e që unë mendoj që nuk ka ushtri të mjaftushme për invadim dhe një pushtim, si që, që quajmë në sleng, pushtimin e plot të Ukrajinës, i duen edhe dyrë më shumë, të më thonë dhe 300.000 ushtar i duen për një pushtim të tërë të, të, të Ukrajinës, por unë mendoj që do të bëj një blitz krega për një luft të shpejt dhe aty ku ka interes, do të veprojë. Do të thëtë parashin e gjerim të pushtimit, pasi nuk është se nuk e ka. Do të shpiket një ekses dikur një, një vrasje, një snajper, një diqka, një sulm i ushtris ukrajinase, forseve të ukrajines, dhe do të ndizet lufta. Spari do të bombardohet në intervale ndryshme kohore me gjitha armatimin që i ka. Me gjitha. Me gjitha armatimin që ka, do të thonë, pastrimi terenit fjithestar bëhet në atë mënyrë. Do të gjuhën sa që ushtarake dhe industriale, sidomos mjetet e komunikimit të ushtrisë Ukrajinase. Në më oh, ndërprej komunikimin. Pastaj do të hynë në në veprim tankës dhe kam, kamësoria të mbështetur me aviacion dhe helikopter. Pastaj prap do të vijë dhe, dhe të bombardimi në afërsi prej topave tenkave dhe, dhe gjitha uh, mjetet artillerike, artil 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 ku ca që do të jenë gjitha mjetet dhe teknika ushtarake për të dropsur dhe për të azgjasur ushtrinë ukrajnase dhe në këtë mënyrë edhe, edhe luftën e tyre të mbrojtëse, por edhe resurse tjera si që janë ato logistike, furnizimit e tjera tjera. Po, sa është e vitush kjo, dheri dhry, tani janë përmen disa data, se jo do të fillojë Rusia në këtë datë, në këtë datë, në këtë datë, por shtyjet, por e shenit e vitushme, dheri kemi në anën tjetër dhe botën e zhvilluar demokratike që kanë dëshirë të quaj, shëvat dhe përëndimin, që kam bërë disa vizita, disa telefonata në këtë drejtim dhe shëbaja që naturisht e ka uh, fjallën kryesore që ja bën me di